Sa ditë e bukur sot, shef. Se fundjavë, mirë duket. Shakat televizive janë një specialitet i formatit ton. Që është ajo? As lule, suflaqe. Në Gratskën ton kanë rënë me 10 personazhe VIP, ndaj të cilve shpesh jemi treguar të pamëshirshëm gjithmonë në kuadrët lojës. Por sonte, i ftuari ynë special, pjesë e një kamere të fshehtë për të mos u humbur, është ky personazh anonim, rreth 40-tave, i cili vjen nga qyteti i Peqinit. Si erdhi ai në redaksin ton? Çfarë lidhjesh ka me ne? Dhe pse i duhet bërë kamera e fshehtë këtij personi krejt normal? Këtë do ta ndiqni në episodin e parë të Takim me Piranjat. Historia e këtij individi me emrin nisi para 3 muajsh, kur në numrin ton zyrtar na erdhi ky mesazh audio. Si ka ndonjë mirë? Nuk ka ndonjë, 10 mikave pas këtë, do t'jep në lek. Me më kamer me WhatsApp, të dushëm. Dhe pas audios, a i na përshëndeti me një foto ku shfaqet diçka e ngjashme me një organ gjenital mashkullor. Nuk është i pari, dhe as do t'jeti fundit që ngatrohet me personat e gabuar. Prandaj, në fillim e shmangim, dhe i tregojmë se kush jemi. Por ky amshori i Peqinit nuk është se kuptoj shumë nga mesazhi që i dërguam, por vazhdoi me intensitet t'i jepte dashuri piranjave. Të duje shmangë, e nisi foto kom të trupin, më qef me dy, dhe t'jep në legmi, ku do të kajmë. Edhe pse nuk merte përgjigje nga askush, i cili ka një jetë të ndarë mes Peqinit dhe Greqis, ku mbledhu linje portokale, vazhdonte të dërgonte pa fund audio vështirësisht të kuptueshme dhe foto të një objekti mikroskopik që tek një person normal do të quhej organ gjenital. E pe foton. Një robi mirë, jemi urë, po të lirësh me mundit dhe shafshën e sa qef të bësh. Bjej foto të kërishim në gjohë që në kërishim. Njësur nga dëshira e ti e madhe për të njohur me ne, i japim mundësin që të komunikoj njëkohësisht me dy nga piranja tona, Kamilën dhe Jonën. Kjo e fundit nuk e mori seriozisht këtë angazhim kaq të rëndësishëm dhe e zhgënjeu shpejt, i cili dukej se donte të krijonte një raport serioz dhe të qëndrueshëm me të. Ti që e ke fare, ik more mos me bezdis, mos se nuk të njoh. Ti jam fund do të duash shumë, shumë rrihet pa dy. Por Kamila nuk ka të njëjtin mendim për këtë dashnor 40 vjeçar të piranjave. Ajo me durim dhe vetmohim të pashoq komunikon për javë të tëra me të. Dhe në realitet, merr vesh disa gjëra që, nëse janë të vërteta, e kthejnë nga Peqini, nga personazh qesharak, në një individ të rrezikshëm, ndaj të cilit duhet ndërhyr me njëherë. Dorë më rëmë, ashtë i bitë 4-5 herë, kam 2 mujë, 3 mujë pa bo fare. Ti se ke problem që unë jam 13? Jo, ma unë se që që ke ti, po unë jam përgatë jo. E ke provar në njëherë me ndonjë 13 vjetë që ti? E kam fërku në gjohë, si që. E kam lajë këtu, po e karë me shpi, që. A e tërgoja, a e të godi ati, dhe nuk flasë më me tënë. Unë sa fu të dorën të në jo, se se e sa që bënë jo. Unë sa më shërë mu e më qizët, dhe të më dje që ishte. Këtu, për Kamilën tonë, gjërat bëhen serioze. Prandaj ajo nuk e trajton më a**tin si personazh të kamerave gazmore, por si një person të rrezikshëm për shoqërinë dhe vendos që t'i bëj atij një surprizë që do ta mbaj mend për gjithë jetën. Unë do vi takoj ku dukesh, pini kafe në vazhdim të punën, ne. Asun do të të du jihman ma e s'pam rrgjit për një bibi me dorë për në më më jihman kam kom kujtu ty e kam p***i ma një dhe shërsh jenë të kam në gjohë. Me rastin e kësaj dite për të shënuar, redaksia kthehet në një hotel të qetë periferie që nga recepcioni e deri te tapeti i kuq në hyrjen e suites së prenotuar. Brënda kësaj suite janë rreshtuar një tuf piranjash të cilët me si presin të kafshojnë personin e parë që do guxoj ta kapërcej atë portë. 40 vjeçari e ka vlerësuar së tepërmi këtë takim special me Kamilën tonë. Prandaj, paraqitet në takim në orën dhe ditën e caktuar, më i motivuar se asnjëherë për të kaluar një ditë pasionesh të paharrueshme. Ja.
Ska të kesh, nuk është problem. Emocione ke? E, s'ka të kesh në njërë dhe i këtu në Tiranë. Të repaj që vjen Tiranë? Po, po. Se do kënaqim. Tjepret i entuziasmuar këtë fjalit Kamilës, pa e ditur se kjo e fundit është duke imaginuar një lloj krejt tjetër kënaqësie, të cilën e provon sa herë demaskon personazhet të tillë si ai. Por nejse, tani ka ardhur momenti i shumë pritur, kur hamshori i peqinit do të përballet me surprizën të cilën nuk do donte të provonte askush. Më sakt, përballjen me këta tipa që janë vënë në pozicion luftimi, të gatshëm për të goditur prenë e radhës. Hyrja triumfuese e e ndez me njëherë atmosferën dhe entuziasmon piranja tona, të cilat, një lloj si peshku i famshëm mishngrënës, sulmojnë në tuf dhe nuk pyesin as pak për regula. Ata thjesht duan të kafshojnë sa më fort. Të të prezentoj një qik. Ha. Ne jemi piranjat. Po jo, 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 jo piranja. Po për të të bëmja dy pytje dhe mund të ikësh. Qico, qico, qico. Ne jemi hotel piranjat. Po. Tani cilën nga ne gocat pëlqen më shumë? Mos se di, s'kam po pyetje. Po mirë, nuk e more parasysh që ke kontaktuar një emision investigativ? Po, di, di, po jo. E di, e ke bërë me qëllim me vetë. Po, di, di, po. Ma them brëm që kishe ngacmar një vajzë 12 vjeç. Edhe jo, nuk kam ngacmuar. Pasi shikon që situata nuk është në favorin e tij, hamshori i peqinit mendon një plan të thjesht por efikas. Do vrapoj me sa i han këmbët. Plan që në fakt funksionon. Po ti erdhe se isha 12 vjeç, o bor. A erdhe se isha 12 vjeç? Ti. Hajde më të shkën në hotel se jam 12 vjeqe! Hajde më ngasmo si shgasmova të vajzën në lajqe! Da në më nësë nga lozë më rëtëshë! Kjo ishte historia e shkurtër e hamshorit të peqinit. Legjenda thot se ai është ende duke vrapuar. Dikush madje betohet se e ka parë në Greqi duke u stërvitur për maratonën e Athinës. Por kjo pak rëndësi ka. E sigurt është se ky manjak do të mendohet gjatë përpara se të ngacmojë vajzat e vogla. Në të kundërt, do të përfundojë sërish në ndonjë suite hoteli, bashkë me këta të çmendurit.